Minutat në vazhdim kam knejsin t'ja kushtoj kësaj ngjarje të veçantë për Shqipërinë dhe futbollin shqiptar me drejtorin e komunikimit të Federatës Shqiptare të Futbollit, me zotin Fation Kodra, të cilin e kam në studio. Zoti Kodra, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Keni gjetur kohë pas një dite shumë të ngarkuar, kam përshtypjen. Shumë ngarkuar, qoftë edhe në aspekti fizik, por edhe qoftë në aspektin emocional. Sidomos fizik, se pastaj te programacioni është i çik më i menaxhueshëm. Teksa kam knejsin gjithashtu që në bashkuar në një komunikim të drejtë për drejtë përmes Skype-it nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe Elvin Beqiri ish mbrojtës, pra ish lojtar i kombëtarëve shqiptarë të futbollit. Beqiri, përshëndetje, faleminderit që jeni në Klan News. Përshëndetje. Zoti Kodra, doja të nisim së bashku me ato që ndodhi ditën e sotme. Fillimisht patit mërzitur se kjo ka qenë ajo që kemi diskutuar edhe në bisedat e tjera së bashku. Po patit mërzitur, pastaj është problem puna. Shiko, normalisht stafi ka më shumë se 6 muaj që po punon për të përgatitur për Europianin. E thënë kjo, ka më shumë se 6 muaj që monitoron lojtarë, vëzhgon lojtarë, vëzhgon rivalet nga afër, shikon formën e tyre dhe ishte e pritshme që shpallja e listës do kishte ato ngarkesat e veta pra emocionale patjetër, por që në të drejtën, qoftë edhe te trajneri apo te stafi, ishin gjithë të qetë, sepse ishin të bindur që kanë marrë vendimin e duhur për listën apo për lojtarët, po themi më në formë apo më të mirë për momentin, dhe që i përshtaten, nuk e di nëse keni vënë re sot, edhe trajneri Silvinho e theksoi, pra ideja është lojtarët më të mirë, karakteristikat e tyre dhe karakteristikat e rivalëve. Pra sipas do të ketë një përshtatje, po që ka, domethënë këto mendon stafi teknik që janë lojtarët më të përshtatshëm për momentin e Shqipërisë. E qartë. Beqiri, si ju duk lista në pamjen e parë, duke marrë parasysh gjendjen në cilën ndodhet Shqipëria, po gjithashtu edhe kundërshtarët në grupin e Ferrit, Spanja, Italia, Kroacia, që në momentin e parë kur u hodh short i tham si na ra ky grup. Duke pas parasysh listën, me me që pjesa ma male, lojtarët që kanë kontribu në këto eliminatore janë. Aty me vjen keq pa tjetër për Cikaleshin, Ozunin dhe Baren, sepse ata kanë dhënë një farë kontributi, si dhe mos Cikaleshi që ka qenë edhe kapiten edhe golgjënus me këto eliminatore. Por është ai njëri që vendos, ai njeh më mirë ekipin, ai njeh më mirë lojtarët, ai ka ide të tija dhe patjetër që duhet ta mbështesin, duhet ta mbështesin sepse këto ide në fund fundit na sollen deri këtu. Por prap të vjen keq mos prania e këtyre tre lojtarëve, duke pas parasysh që kanë edhe një farë eksperiencë në kombëtarin shqiptar dhe dihet por derisa deshurin në ekipet të forta. E qartë. Noshta eksperiencë, noshta duhet me patjetër në këto tre ndeshje dhe një farë mënyrë tash ekipi patjetër që do kishte nevojë për këto tre lojtarë. E qartë. Kemi zotin Kodra këtu, drejtor komunikimi i Federatës Shqiptare të Futbollit, dhe ndoshta mund na jap një arsye, nuk e di nëse ka nevojë tani të japim shpjegime për çdo lojtar, por për shembull për Cikalleshin, thotë zoti Beqiri, dhe shkak pse bëhet kjo pyetje është fakti se ai ka qenë edhe golashënues. Pra në një farë mënyrë mund t'i ketë lënë vend vetes si të ketë aty. Unë duhet të respektoj vendimin e trajnerit, në sensin nëse Vutre sot ai pak a shumë preferoi të fliste për lojtarët që kanë listë apo lojtarët që ka ftuar dhe jo me emra konkret për lojtarët që nuk janë në pjesë e kësaj liste. Unë dua t'ju kujtoj që pjesa e sulmit ka qenë një debat i gjatë, pra sepse ne kemi aktualisht një kontingjent shumë të madh sulm. Dhe qoftë në biseda sportive, qoftë në opinion publik, ishte e qartë që ato sulmues, aq sulmues sa kemi në aktualisht, nuk mund të jenë të gjithë në finalet e europiane. Kështu që ishte po themi sigurt që do kishte lojtarë që do mbeteshin jashtë. Normalisht siç e tha edhe trajneri, janë përzgjedhur këto lojtarë për arsyet që ai i shpjegoi, për specifikat që ka secili prej tyre. Patjetër ai do donte të kishte jo vetëm Cikalleshin, por edhe shumë lojtarë të tjerë, siç përmendi Rastin e Muçollit, që do të ta kishin skuadër, por që është dëmtuar, pra ka lloj-lloj arsyesh për të arritur deri tek përfundimi, tek vendimi i finalit të trajnerit për të përzgjedhur pikërisht ato lojtarë. Pastaj për vlerat e Cikalleshit nuk kam çfarë të them më shumë, sepse është një nga lojtarët më me eksperiencë. Është tepër.
Për të atyre që kanë mbetur jashtë, Beqiri është thirrur edhe me Don Berisha. Për herë të parë në fakt grumbullohet teksa duket se ky lajm e ka emocionuar sigurisht përderisa thirret për herë të parë dhe direkt në kampionatin evropian. Nuk e di nëse keni patur mundësi ta ndiqni karrierën e tij të mëparshme, çfarë karakteristikash dhe cilësish mendoni që e ka bindur trajnerin Silvinho për ta thirrur në një moment kaq të rëndësishëm ku të gjithë duat të jenë pjesë e formacionit të kombëtarës shqiptare të futbollit. Pa tjetër, trajneri Silvinho ka pa diçka të ky lojtar, një lojtar i me shumë të armë, me merit, po aktivizohet, sidomos në ndeshjen e fundit të skuadra Leçes. Unë kam zhgu disa ndeshje me ekipin Shpresa, me të vërtetë ka bërë diferencen, dhe mendoj që pa tjetër që duhet t'i japim një dorë, dhe pa tjetër që duhet t'a afroj në skuadrë, sepse punë e fundit duhet me mëjmë ove për të armën, në kësaj komitare. Dhe mendoj që është diçka pozitive. E qartë, Zoti Kodra, një nga bisedat që ne kemi patur gjithmonë sa herë jemi lidhur së bashku këto muajt e fundit që përgatiteshim për Evropian, a ka apo s'ka debat broja me Silvinion? Shkojnë apo nuk shkojnë mirë broja me Silvinion, teksa duket se çdo gjë ka marrë fund, po themi, në verifikimin e listës pak të për sulmuesit, Jasir Hasani, Armando Broja, Mirlin Daku, Arber Hoxha, Rej Manaj dhe Tavlan Seferi. Pra broja është aty, Shqipëria shkon me brojën në Evropian. Shiko, ky është, ky më duket shumë, sepse nuk është diçka e re, në fakt është i debati krijuar në mënyrë artificiale. Po, i madh, shumë përderisa ai nuk ishte në asnjë nga ndeshjet. Njerëzit kanë qenë goxha mosbesues, pavarësisht se trajneri ka qenë shumë transparent, qoftë në ndeshjen me Çekin, kur broja u ftuan kombëtare. Mosbesues për marrëdhënien thoni. Mosbesues për marrëdhënien patjetër, për marrëdhënien jo thjesht me Silvinho, për njëta gjë ka ndodhur edhe me trajnerin, ishte trajneri Reja. Ishte i njëjti debat i përhershëm, i vazhdueshëm, kështu që nuk është se me Rejën ka pasur ndopak në gjë të vërtetë apo fare. Absolutisht, absolutisht. Trajneri Biles ka shkuar, ka takuar, ka folur me lojtarin her pas here, e patin ndeshje me Çekin, ai u dëmtua dhe nuk mundi të luante. Dhe sigurisht në momentin që trajneri u bind që ai ishte gati fizikisht, sepse ka kaluar një dëmtim shumë të rëndë që e ka lënë jashtë për gati një vit. Atëherë kur bind, atëherë ai e ftoi në misoret e Marsit, shpam. Po. Dhe normalisht e kemi thënë, edhe unë e kam thënë disa herë në fakt gjatë misoreve, po ato ishin një test vërtet shumë i rëndësishëm për qoftë për listën, por edhe për Shqipërinë që shkon në Euro 2024. Dhe të kemi parasysh që broja në ndeshjet me Suedin, pra ju dha një shans me Suedin dhe bëri një paraqitje shumë mirë pavarësisht se nuk shënoi gol, po të gjithë e kuptuam që është një lojtar që aktualisht është edhe në formë mirë, pavarësisht se nuk luan me klubin, por është një lojtar që është shumë i rëndësishëm për një ekip si Shqipëria patjetër. E qartë. Elvin, për të ndalur pak tek të tjerë që kanë mbetur jashtë, Muja, Bare dhe Uzuni i dëmtuar pak të në shtën zyrtarisht ditën e sotme nga trajneri Silvinho kur e ka prezantuar listën provizore dhe ndoshta Kodra pak më vonë do të na shpjegojë se çfarë do thotë provizore dhe nëse në deri në momentin e fundit mund të ketë ndonjë ndryshim. Por çfarë do të mungojë kombëtares pra nga mungesa e këtyre emrave në kampionatin evropian? Ja, unë thash që përveç experience që ata kanë, mendoj që edhe cilësia e tyre mendoj do të i shërbejë dhe shumë kuptarës tonë, sidomos kundra tre ekipeve ndoshta më të mira në botë, që në fakt i keq jioni që patë në këtë shok, po gjithsesi mendoj që ata lojtarë gjithmonë kanë mendoj edhe në pavarësisht edhe se nuk nollin në këtë listë, ata do jenë gjithmonë të gatshëm sa herë që mund të kërkoj kombëtarja në të ardhmen. Nuk duhet të kenë atërmetje. Kjo është thjesht një zgjedhje e momentit. Sigurisht kombëtarja jonë tashmë ka marrë një pamje tjetër në rangun europian apo botënor, kështu që ne në çdo herë do pretendojmë që të marrim pjesë në kështu lloj kompeticione, kështu që e rëndësishme është që ne kemi një grup mirë dhe gjithmonë ta mbështesim vazhdimisht këtë grup dhe patjetër që duhet besojmë deri në fund për të arritur do të thotë diçka më tutje, jo vetëm për të shfaqur ato vlerat
e mira që kemi si kombëtare, po marrim edhe rezultatin. Beqir, çfarë prisni nga Broja në këtë kampionat evropian, meqense siç e diskutuam edhe me zotin Kodra, është folur, ka padur shumë polemika në lidhje me faktin se pse ai në fakt nuk u bë pjesë asnjëra prej ndeshjeve eliminatore. Çfarë mund të sjellë Broja, i cilësuar si një prej lojtarëve më të mirë të brezit të ri, kombëtarës shqiptare të futbollit, ose sa dorë mund t'i jap ai gjithë ekipit drejt ecjes më tutje, siç thonin, për të marrë këto rezultate që cekët pak më parë? Sigurisht kam qenë gjithmonë si thënë fjales e asaj Partizan që hap një fjal që a do jetë në Brojan kombëtare apo jo, pa ishte e dilema a do jetë kombëtare apo jo, me me që i këta janë mohabete të cilat normalisht qarkullojnë gjithmonë, por në qofë se një dhe do të diskutojmë talentin e Brojës dhe do të diskutojmë pjesëmarrjen e tij në këtë kompeticion, atëherë do jemi gjithmonë me dilema, do kemi seriozisht problem në menaxhimin e talenteve. Nëse ne do kishim këtë problem, kjo që Silvinho më me që ka bazë zjarën e duha, pa tjetër, sepse dihet zjarët e Brojës, edhe duke pas pasis që edhe moshën e ti të e, pa ati një moment që i nëllë gjdo sportisti, një shkutje afatgjate, por me në që tashme është rikëthyër, pa përse që nuk është aktivizu shumë me ekipin e Fulham, besa që në këtë kompeticion dhe jetë një nime shumë e madhe për kompeticion shqiptare. Sot i Kodra, qëfar do të thotë listë provizore? Shiko, listë provizore, po thuaj se po të shikosh gjitha kombëtarët që marrin pjesë në Europian, kanë një listë, ne ndosha kemi një nga listat më të shkurtra, më të vogla, sepse ekipet tjera kanë marrë nga 30, nga 35 lojtarë. Që do të thotë, për gati 15-16 ditë, të gjitha kombëtarët kanë një fazë përgatitore, para prake, dhe të gjitha kombëtarët kanë miqësore, kanë ndeshje miqësore. Dhe në këtë mënyrë trajnerët do kenë mundësi që gjatë kësaj periudhe shikojnë, po themi, sepse duke qenë se kombëtarja ka një specifik në vete dhe ti nuk e ke gjithkohës lojtarin aty, pra ti e shikon një herë në 3 muaj. E qartë, po, për okay, shkatë angazhimit që a i ka, po. I kemi parë lojtarë dhe për klube, i kemi ndjekur, i kemi vëzhguar, për është tjetër gjë kur ti e shikon në klube dhe ti aty, po. Kur komunikon, por edhe kur e shikon se si a i punon në servite, dhe shumë rëndësishme, dhe mund të ndodhë që gjatë kësaj periude mund të ketë lojtarë që ndosha në stërvitje mund të jenë më mirë, pra lojtarë që e meritojnë më shumë, apo lojtarë që ndosha se meritojnë, për të mos llogaritur pastaj edhe pjesën e problemeve fizike larkëqofshë mos të ndodhë edhe ne, pra që mund të ketë edhe probleme, pra është kjo periudhë, është një periudhë testi, provohen ndeshje miqësore, provohen stërvitje lojtare dhe në fund fare trajnerët bëjnë analizë pas këtyre 15 ditëve, 16 ditëve, bëjnë analizë se cilët janë lojtarët më të mirë sipas asaj që ato kanë parë gjatë kësaj periudhe dhe pastaj shkurtohet lista që është në 26 lojtarësh. Është maksimumi i lejuar nga UEFA për të marrë në Europian. Pra dhe dikush tjetër mund ta ketë fatin e keq që të mos jetë pjesë e Europianit. Po data 7 qershor është data e fati i fundit i UEFA-s për dorëzuar listën zyrtare. Që deri në 7 qershor çdo skuadër mund të bëjë ndryshime. Ndërkohë që pas datës 7 qershor, në rast dëmtimi mund të zëvendësosh vetëm një lojtar, kështu është rregulli. Pra deri në ndeshjen e parë. Beqiri, çfarë ka të veçantë kjo kombëtare sot dhe çfarë ka të veçantë Silvinho në fakt si trajner i cili arriti ta merrte në një moment jo të mirë kombëtaren shqiptare të futbollit dhe kur pak kush besonte për herë të dytë pas 8 vitesh jemi pjesë e kampionatit evropian Gjermani 2024. Pra cilat mendoni se ishin pikat e forta ose sekretet që e bën Silvinho të çojë kombëtaren deri në këto nivele? Pa tjetër, kërësore ishte grupi, Silvinho arriti të kërëja një grup lojtare shumë të mirë në aspekti, jo vetëm tekniko-taktik, por edhe në aspekti i anë psikologjike. Primës grupit, të kërëja një anë psikologjike shumë të mirë të këta lojtare, dhe kjo mendoj që ishte arma kërësore e ekipit tonë, që besunin, lujtën gjithmonë me qëllimin që kënë një destinacion të atë, kënë një qëllim me fund të fundit, mas atyre e neshjeve të eliminatorëve, që me që ishin neshje që në është nuk i kemi prit, që mund të ishin aqë të mira,
por ishte merita e të njëjtë pa tjetër, dhe gjithë stafit dhe gjithë mund temi në një sukses marim pjesë gjithë. Shtë që nuk mund të veqoj, pa tjetër që e kryesori është të një si dini, se që është maja piramides, por me në që e kanë qenë gjithë në harmoni në një tjetër, dhe pa tjetër që nuk duk ishte rrug tjetër përveç suksesit. E qartë, në 14 qershor fillon zyrtarisht zoti Kodra kampionati evropian. Gjitha ndeshjet dhe emocionet sigurisht shqiptarë do të kenë mundësi të ndjekin falas dhe ekskluzivisht në televizionin kombëtar Klan, dhe kjo është për te gjithëve, edhe ata që nuk merren në futboll, është një festë e madhe që historikisht i ka përfshirë të gjithë njerëzit në të. Çfarë ndodh pas këtij momenti? Data 7 qershor është publikimi i listës, por ndërkohë komunikimet me skuadrën, si po bëheni gati pra në një prapaskem do na interesonte. Ne pra kombëtarja me datë 31 maj do të niset për në Austri, për në qendrën stërvitore që federata ka përzgjedhur pikërisht diku afër Gracit, dhe aty për 9 ditë me radhë dhe do të përgatitemi, ekipi do të stërvitet pra rregullisht, dhe ndërkohë përgjatë kësaj periudhe pra që do të jemi në Austri, do të kemi edhe dy ndeshje miqësore me datë 3 qershor me Liechtensteinin në stadiumin Haladash Sport Complex, që është në Hungari, nuk është shumë larg nga qendra stërvitore që federata ka përzgjedhur, dhe me datë 7 qershor është miqësoria e dytë me Azerbajxhanin në ditë stadium në Haladash kompleks, sport kompleks në Hungari. Pikërisht kjo ndeshje, pra pasaj ndeshje normalisht do saksohet edhe lista, dhe me datë 8 qershor skuadra do të transferohet për në Kaiserau në kamen të Gjermanisë, afër Dortmundit, dhe faktikisht Shqipëria është ekipi parë që shkon në Gjermani, është skuadra parë që mbërrin nga gjitha kombëtarët në Gjermani. Dhe nga aty më vonë për 6 ditë do të vazhdojmë përgatitjen. Ndeshja e parë është fakt qendra stërvitore, kambi bazës diku te gjysmëore larg stadiumit të Dortmundit, është shumë afër, 35 minuta. Interesim shumë i madh, qoftë nga autoritetet, qoftë nga tifozët, në thënë drejtën do të jetë një atmosferë super, dhe unë tani më kujtohet Europiani vitit 2016 që për shtypja që janë tifozët ka qenë fantastike, dhe jemi shpresë plot që edhe këtë herë do të ketë një sjellje shembullore tifozëve, dhe mbështetja që kanë dhënë për ekipin ka qenë fantastike. Biletat janë shitur gjitha për ndeshjen e parë, të paktën për atë me Italinë, apo patjetër është ndeshja Shqipëri-Itali, mos gaboj, ka qenë pra nëse bëjmë një klasifikim për ndeshjet që ka pas më shumë kërkesa përveç finales, është sigurisht dhe ndeshjes hapse, sigurisht që është Gjermania, vinte ndeshja Gjermani-Zvicër dhe Shqipëri-Itali. Pra në vend të tre, si një nga tre ndeshjet me më shumë interes nga tifozët, një nga dy ndeshjet më të kërkuara në fazën e grupeve, faktikisht ka qenë pikërisht ndeshja Shqipëri-Itali, edhe sot shumë njerëz, domethënë ka një jo thjesht nga jashtë, por edhe nga Shqipëria ka një interes të jashtëzakonshëm veçanërisht për ndeshjen me Italinë dhe diçka më ndryshe, por gjithsesi edhe me Kroacinë dhe me Spanjën janë shitur bileta, kështu që e qartë. Do jetë plot. Beqiri, për të folur pak për këto ndeshjet miqësore që thot Kodra, që do të luhen në ditët e fundit, po themi përpara se të nisë Evropiani. Jam të jetë rëndësishme për të kuptuar edhe formën e skuadrës, qoftë vetë lojtarë, qoftë edhe trajneri, po sa ndikon një rezultat pozitivisht ose negativisht tek performanca më pas që kombëtarja do të ketë në kampionatin evropian? Se për shembull kur fitojmë jemi gjithë të entuziazmuar, besimi i tifozëve rritet, po kur kombëtarja, dhe këtu besoj se Kodra është dakord me ne, kur ka ndonjë rezultat negativ, në fakt ne tifozët e kemi këtë që menjëherë nga ata që i duam shumë bëhemi ata të parë që i kritikojmë më shumë. Pra në këtë kuptim, sa ndikojnë këto ndeshjet miqësore të fundit? Sa të rëndësishme janë ato? Patjetër që janë shumë të rëndësishme, sidomos përpara këtij kompeticioni. Mendoj që ekipi tashmë, ajo që është me kryesorja të ruajë balancat gjithmonë, si tekniko-taktike apo fizike, por edhe emocionale. Pra, sepse ne jemi shumë të ndihmshëm, dhe këto meshit para tyne kompeticioneve s'duhet t'i marrim, domethënë, kaq shumë seriozisht, por t'i marrim si një punë që duhet bërë, si një detyrë që duhet kryer, dhe si ndeshje përgatitore për para ndeshjeve të kampionatit evropian. Kjo është edhe më kryesore, për atyre balancat, në mesin të njërë si Emilio është përgatitur tashmë për çdo gjë, me bashkë me stafin e tij për çdo detaj.
të këtyre ndeshjeve dhe mendoj që çdo gjë do shkojë mirë dhe mendoj që ekipi do jetë gati për ndeshjen e parë. E qartë, e kuptoj. Ndërkohë, ndesha me Italinë është ajo që e presim të gjithë me shumë emocion, zoti Kodra. Nga ana e kombëtares besoj është gjithçka gati, sigurisht më pas do të jetë edhe pasi të ndahet formacioni përfundimtar do të ketë edhe një sqarim të tjetër nga ana e Silvinios, por çfarë mund të jetë ndryshe? Pra, si do të luftojmë përballë Italisë, përballë një prej skuadrave që të paktën gjatë viteve të fundit ka treguar një ecuri shumë të mirë në këto kompeticione të rëndësishme? Jo, unë duhet t'i referohem sërish të trajnerit në po sigurisht pjesa teknike, jo, po në sensin e analizës. Faktikisht është diçka që është shumë e vërtetë, në fakt që ndeshjet e kualifikuesëve për nga specifika, për nga karakteristika, pra janë diçka krejt ndryshe në krahasim me ndeshjet finale të një europiane. Ndeshjet finale të një europiane janë si loj shahu. Për më tepër që futbolli ka evoluar shumë edhe në teknologji dhe përgatitjet nuk bëhen më si më përpara, po janë studiohet çdo detaj i çdo lojtari, çdo lëvizje, çdo skemë, dhe ke mundësi të kesh edhe statistika dhe dhëna për çdo lojtar, për çdo skuadër. Kështu që në sensin e përgatitjes së ndeshjeve, pra kemi avancuar goxha dhe po e them kemi 6 shtafi teknik ka 6 muaj që përgatitet dhe sigurisht në këto përgatitje vendi kryesor normalisht është ndeshja me Italinë sepse është ndeshja e parë nëse ne do arrit marrim një rezultat pozitiv, ke bërë gjysmën e punës. Po. Fakti që luajmë italianë, ne jemi rritur gjithë, apo jo thjesht jemi rritur, por çdo fundjavë shikojmë futboll italian. Normalisht kemi gati 8 lojtarë, nëse zgaboj që luajnë në Serie A. Që vinë nga kampionati italian. Kemi edhe me Don Berishën, pra jemi lojtarë që janë shumë të ambientuar në futbollin italian, që e njohin shumë mirë. Kështu që në aspekt, po themi teknik, kjo ndeshje ka një tjetër vlerë në krahasim me Kroacinë dhe me Spanjën. Pra është një rival, po themi deri diku që ne e njohim ndoshta më mirë. E njohim më mirë dhe normalisht që mund të përgatitemi shumë herë më mirë duke njohur. Është një farë avantazhi kjo që ti jep mundësi të njohësh pikat e forta të dot të ekipit. Patjetër, është një farë avantazhi, por kemi parasysh që në turnet, në finalet e turneve Italia gjithmonë transformohet një skuadër që mezi kualifikohet dot. Dhe kur vjen puna te faza finale, shkon deri sa arrin edhe tjetër histori. Por domethënë në fazën finale absolutisht është komplet i paparashikueshëm, sepse motivimi është shumë i madh për lojtarët, është karikimi i madh, është vitrina më e mirë që mund të ketë lojtari që merr kontratën e jetës, kështu që në fushën e lojës jeni të sigurt që do të japin, do të shkarkojnë gjitha bateritë. E qartë. Beqiri edhe nga një pyetje të fundit, po e nis me ty më pas edhe me zotin Kodra. Me sinqeritet sigurisht jemi gjithë tifoz, duam që kjo të ndodhë, po në këtë gjendje dhe në këtë situatë që është sot kombëtare shqiptare, kalojmë fazën e grupeve duke marrë parasysh edhe ekipet që kemi përballë. Atëherë, pa tjetër shkala e vështirësisë rritet shumë në aspektin e cilësisë të këtyre ekipeve, por duke pas parasysh që ne kemi lojtarë të cilët tashmë janë të njohur në arenën evropiane, kanë eksperiencën e tyre, po ashtu kemi lojtarë të ri, shumë të talentuar. Në qoftë se do lidhen këto brezat dhe motivimi do jetë i duhur, pra nuk po them të mbi motivohen, sepse kur mbi motivohesh është e njëjta gjë si të demoralizohesh, sepse do gabosh. Do dalësh komplet nga ato ide të trajnerit, pra nëse ti dalon me mbi motivim, kështu që patjetër motivimi duhet, por duhet ajo disiplina e hekur. E qartë. Që ne besoj tashmë e kemi arritur deri një farë mase, por që duhet të forcohet akoma edhe më shumë, sidomos me këtë kompeticion. Kështu që un kam besim shumë dhe uroj që na shkojnë marr këto trimeshe dhe patjetër të realizohet ajo dëshira e madhe që kemi gjithë të talimit të grupit. Duke qenë përfaqësues si fushëfos në besoj që do thuash nuk e kalojmë grupin, kështu që e mbyllim së bashku. Jo, shiko, nuk është e vështirë, është e kohë të bësh parashikime.
Por është sigurt çdo europian, çdo botror ka pasur gjithmonë surprizë. Ka pasur gjithmonë skuadra që janë cilësuar si jo favorite, por Kroacia për shembull dhe fillon kështu dhe më pas ka arritur gjithmonë nivele. Ka pas Islanda, ka pas Wales, për shembull që mund të ketë shkuar mund të jetë fund turne pa shumë pretendime dhe pastaj ka luajtur në çare finale, etj. Pra, në futbollin e sotëm nuk ka as të fortë, as të dobët. Topi është i rrumbullakut dhe nuk ka rëndësi me galuan, do të thotë mund mundë çdo skuadër mund mundi këdo, kështu që është. Shpresojmë që të jemi në surprizë e bukur këtë europian. Zoti Kodra, faleminderit shumë kishim me ne. Faleminderit ju. Zoti Beqiri, faleminderit që gjithë të kohë për të lidhur nga Amerika e largët me ne. Faleminderit juve. Faleminderit. Ishim me Elvin Beqirin përmes Skype-it dhe me Fation Kodrën në studio.